Dam Festivali do të filloj në fund këti muaj, më datën 31, do të ketë edicionin e 2021-ës. Me gjitha të, sonte do të ketë një ngjarje, e cila sikur i paraprinë Dam Festivalit të 2021-ës. Është fjala për Zë Dam, që sjell një mezzosoprano të njohur, e cila ka punuar në Gjermani dhe njihet për punën e saj, do të vinë në Kosovë, do të ketë shans të bashkëpunoj me kolegët e saj të vendit tonë. Për koncertin e sontëm, por edhe për aktivitetet e tjera në prag të Dam Festivalit të 16 me radhë, flasim me drejtorin artistik të këtij festivali, Dardan Selimaj. Dardan, mirë se erdhe. Mirë se gjitha, faleminderit. E përmenda që Zë Dam është ky program që i paraprin edicionit të 16. Çfarë është Zë Dam? Vitin e kaluam me Zë Soprano, e cila tashmë ka ardhur në Prishtinë, Tynde Gajdosh, që është një këngëtare hungareze po qëtëton në Gjermani. Ka pas ardhur në kohën kur ne ishim të e bëjmë festivalin të shtrirë në disa muaj për shkak të kushteve edhe rrëfanave në cilat veprojnë atë kohë. Ishte mbyllja apo më e masat ishin më të repta dhe nuk mund të organizojmë festivalin si tarsi. Edhe atë kohë e ftuam për të majtur një masterclass të cilën mendum të vazhdojmë si vjetë si paralajmërim për edicionin e radhës, që është i 16-ti. Edhe ka fokus punën me këngëtar lirik, që kryesisht janë studentë të Fakultetit të Arteve të Prishtinë, por që në të ardhmen nuk mendojmë që do të përjashtohen ata secili që janë studentë të Fakultetit të Prishtinës, mund të jenë edhe këngëtar lirik të tjerë, qoftë Akademisë së Tiranës apo të Fakultetit të Arteve në Pej. Por kështu e kemi nisur këtë herë, shpresojmë që do ta kemi mundësinë që në vitet e ardhshme të jetë më e zgjeruar dhe më e plot me shumë më shumë aktivitete brenda asaj. Do të bëhet festivali veçantë? Ndoshta jo festival, por një modul i cili është pjesë e festivalit, por nuk ndodh brenda festivalit, por i shkëputur, por ndoshta nuk do ta quaj si festival, sepse fokusin e ka të edukimi më shumë, se sa të koncertet, dhe ndoshta për këtë arsye edhe të ta mendojmë se si do ta quajmë si platformë, por definitivisht jo festival, edhe pse në pjesë të ti mund të ngjasoj një festival. Absolutisht, prandaj po. Por ndoshta do ta mendojmë edhe do ta rishikojmë se si do ta përkufizojmë si tërsi. Megjithatë, kam përshtypjen se për këtë mezzosoprano ka pasur interesim. Sepse ka emra nga të rinj studentët që listohen nga ato publikimet tuaja për të ndjekur dhe për të mësuar nga përvojat e kësaj mezzosopranoje që njëtë edhe si pedagoge e mirë. Tynde është një hungareze cila ka lindur dhe është rritur në Novi Sad në një kohë kur gjithë ne ishim pjesë asaj që quaj ish Jugoslavi dhe në vitet 80, fund vitet 80 ka studiu në Fakultetin e Prishtinës. Kështu që ajo është e lidhur me këtë qytet, sepse ka studiu këtu, gjithë pedagogët që sot janë pedagog në Fakultetin e Arteve, qoftë në Departamentin e Muzikës, por jo vetëm të muzikës, edhe të artit figurativ dhe dramatik, njihen, sepse në atë kohë nuk kanë qenë shumë, kështu që janë meqë dhe njihen, për te rikëthimi pas 30 vjetësh me një koncert në Prishtinë, është për te rafshë profesional edhe emocional, sepse ajo nuk ka performu për para këti publiku për 30 vjetë, ndonë se ka zhvillu karierën e saj në Gjermani, fillimisht si soliste operës e ministerit, e pas taj është fokusu të kë ana pedagogjike më shumë. Dhe arsyeja se përse është ajo këtu, është fillimisht eksperienca edhe ekspertiza që ajo ka në pedagogji, e pas taj, kësa i shtohet edhe elementi që ajo e ka një lidhje me këtë qytet, me Fakultetin e Arteve të Prishtinës, atë kohë ka qenë ndër sopranët e pakta që ka njëtu në Prishtinë, edhe është e lumëtur pashtu, sepse sonte, përveç
e interpretimit të repertorit gjerman për cilën është specializuar edhe hungarez, më në fund, pas shumë vjetësh, i është dhe në rasti që ajo të interpretet dhe disa vepra shqiptare, që, okay. që nështas ka pasur rast të interpretoj shumë vjetë, edhe, edhe për të ka qenë dështë tani është nostalgji, sepse natyre është, dere sa ka studiu këtu, ka qenë lidhën me kulturën, me muzikën këtu, me kompozitorët që kanë vepru në atë kohë. Edhe më vjen mirë që kemi pas mundësi me ri këthy, edhe me ri kriju një lidhje cila është shkëput për shkak rrethanave në cilat kemi kalu ne si vend, por edhe ajo si individ, sepse është shkëput nga vendi i saj, për të gjetur një të ardhme në një vend krejt tjetër. Si shumë kushë dhe nga njerë që i njohen pa tjetër. Do t'jeti hapur koncerti për po, koncerti kur do që do të marrë pjesë? Koncerti është i hapur. Nëse që shumë kushë mund t'jetë nëzitur nga këto fjallë që i the, dhe që në rishë po, edhe për repertorin shqip. Koncerti është i hapur, njerëzit mund të vinë, natyrisht nuk e kemi të lejuar që numri të jetë shumë i madhë, por e besoj që do t'jetë mjaftushëm, hapsir, do të ketë mashtyshëm hapsir për të akomodu njerëzit të cilët do të dëgjojnë koncertin, sepse tash edhe kjo puna e masave s'po e marim vesh shumë mirë, edhe më po lëvizin, ose po ka, si me thonë, standardet të dyfishta për gjërat të caktuara, por ne pa diskutim me atë që po ndodhë në ditët e fundit, do të mëtojmë të jemi shumë hajde themi, për atë sa mundemi të respektojmë masa, distancën dhe gjithë shka duhet për të shku tutje. Ok, sonde nga ora 20 në Palatë e Unisë dhe të Sportit, është kjo mezzosopranoja Tynde Gajdosh. Edhe shoqërohet nga Suzana Jakupi, se harova me përmend, profesorish e respektuar dhe pianiste kosovare, e cila ka studiuar në të njëjtën kohë kur Tynde ka studiu në Prishtinë, të këto një... Kolege. Po, kolege, që rritë takohen pas 30 vjetësh. Okej, okay, mrekulli, do tjetë emocionale dhe koncerti. Sonte pra, dhe natyrisht, maskat me vete, respektoni maskat e vëna nga qeveria, kush do të ndjek të koncert. A mund të flasim, e qënëse, po i bie që pak ditë para edicionit 16 Dam Festivalit, po organizohet kjo ngjarje. Mund të flasim pak, po, ka qëfar të shpalosët, apo edhe ju mbeteni të rezervuar? Jo, ne programin e kemi vo, nuk e kemi publiku, ende do të publikohet nesër, kështu që se jo mund të flasë këtu për herë të parë. Dhe do të me 31 kemi para shiku të ndodhë hapja në qëfar do e rrethane, në rrasë masat të ndryshojnë, atëre do të zvoklohet numri i të pranishmëve, por do të kemi edhe qasje online për të pa në gjarjet. Nga 31 gushti dhe në 5 shtator, do të mbanë koncertet e edicionit 16 të festivalit, do të hapi me vokal, me soliste Zana Abazi Ramadani dhe ansambli Newborn, që drejtojt nga Edon Ramadani. Edhe në ata e parë, do t'i dedikohet kryesisht muzikës shqiptare, është koncert të cilin ne kishim parashikuar të organizonim në mars të vitit 2020, por që atë kohë u anulloi tërë festivali dhe tash një pjesë e koncerteve që i kemi në këtë edicion janë ato të cilat atë kohë nuk arritëm të i bëjmë as fizikisht e as online. Kështu kjo është një nga ato koncertet, por do të ketë edhe koncertet e tjera duke përfshi pianistën gjermane Kira Shtekeveh, që është një pianiste që merret me rigjetjen e literaturës së shkruar nga kompozitore femra të në muzikës klasike, ndërshekuj, muzikë e cila nuk është interpretueshëm edhe e cila ka qenë e një farë forme e pa interpretuar për shkak se ka dominu prezenca kompozitorëve meshkuj. Ne e kemi shfaqur në damin e kalum filmin dokumentar që është fitu si qëpimit Opus Classic 2020, që e shpallos krejt hullumtimin e pianistës Kira për të rigjetur veprat të cilat janë lënë në hares dhe veprat e një kompozitore kroate që quhet Dora Pejaqevic do të shpallosë në edicionin e si vjetëm të damit. Dhe
kjo të tjetë pjesë e dokumentarit të ardhshëm të Kirës, i cili realizohet nga producenti i njohur gjerman Tim Van Beveren, i cili në herësh është edhe i lidhur me këto anë, sepse ka qenë reporter luftë për në luftat i Jugosllavisë për fshirën e Kosovës. Kështu që do të jetë interesant ta rikthejmë një gazetar dhe fotoreporter i cili në Kosovë ka ardhur për të mbuluar zonat e luftës, por tash vjen për të filmuar dokumentarin e tij në një festival edhe në një kontekst krejt tjetër. Do të ketë edhe artistë të tjerë, ansambli Orknall nga Holanda, pastaj Adelina Paloja, soprano kosovare, pianistja e njohur kosovare Lule Lezi, Safet Berisha, kontratenor, Kaltrina Miksuari, soprano, Lirika Pula, Kasapoli, pianiste, do të ketë edhe shumë artistë të tjerë që për momentin nuk përmendim. Do të përmendim se domosdoshmë do të flasim edhe për atë kur të vijë radha. Por një prej mbrëmjive të veçanta të këtij edicioni do të jetë edhe koncerti me violinistin francez, i cili është, ka qenë koncert njështër i Filharmonisë së Vjenës në sezonin 2019-2021. Fedor Rudin, për neve është absolutisht privilegj me pas koncert njështër një prej Filharmonive lidere në botë, dhe ai koncert do të shënoj 15 vjetorin e festivalit, ndonë se ne jemi në edicionin e 16, por pak na u kanë ndesh datat dhe shënimet e përvjetorëve të caktuar për shkak të pandemisë. Ne edhe vetë, edhe pse kemi kalu edicionin e 15, sikur kemi ngel ende aty, pavarësisht se jemi të organizu edicionin e 16. Por jemi të lumtur që kemi pasur mundësi, pas gjithë kësaj rëmuje, prapë se prapë me organizu festivalin, edhe pse po na shqetëson fakti që jemi duke shku drejt një rritje të numrave të infektuarve me COVID, por shpresoj që situata ka me qenë në kontrol edhe nuk ka me pas nevoj me anullu. Me shpresë kjo, natyrisht edhe me punë nga institucionet që të bëhet. Mbetet interesimi, sikur se ka qenë, i të rinjve, veçanërisht vendit tonë për muzikën klasike, në përgjësi, apo ka lëvizje lartë poshtë, si do qoftë? Po, e besoj që po, kjo është një prej indikatorëve, është edhe numri i të rinjve që ndjekin shkollat e mesme të muzikës, që sot në Kosovë janë në numër të konsiderueshëm. Kujtoj që në kohën kur unë kam qenë në shkollën e mesme të muzikës, ka pas 2 ose 3 shkolla muzike në gjithë Kosovën. Sot pa u mendu shumë, e di që janë 7, ndo 7 dhe mund të arrejnë dhe një. Dhe numri i studentëve në fakultet është i madh, është ka edhe 2 fakultetet të muzikës, një në Prishtinë e tjetëri në Pej, publike, pastaj ka edhe fakultetet private. Dhe fakti që aty ka kuadrët të cilët, duke në studentët cilët pretendojnë të shëndrojnë muzikën në profesion, besoj që interesimi nuk ka hupë, është në rritje, por naturisht paralelisht me këtë duhet me u rritje dhe edhe mundësit për këta instrumentist. Filharmonia e Kosovës, për shembull, nuk është një institucion i cili është, do të ka pas lëvizje të mëdha, por duhet shumë më shumë investime dhe shumë më shumë mbështetje. Ne jemi të vetëdijshëm që Filharmonia funksionon në një hapësirë jashtëzakonisht të keqe, shumë e vogël, jo më shumë se 100 metra katror, në cilën kalojnë mbi 100 muzikant. Tashi është bërë shumë diskutueshme kjo çështja e ndërtimit të sallës, jo konceptuale, jo teatri operës, por më shumë ka pasur gjithmonë debat rreth kësaj, se sa hapa konkret. Unë mbaj mend që në vitin 2003, në audicionin e asaj kohë, pa ta apliku për të qenë antar i korit të operës, dhe 18 vjet pas, nga ajo datë, kur unë kam
apliku për të qenë antari i këtij kori. Opera nuk ekziston ende. Tash ka një iniciativë për ta ri kthy në qendër të vëmendjes këtë, por shpresoj që kjo të jetë një prej momenteve kur do të trajtohet shumë më seriozisht. Treta e vërtet atë se 2003-ën ka ndodhur audicioni, 2009-ën pas më interpretu te ajo grupa e famshme inaugurimi i temeleve të salës së operës dhe baletit. E ta është hira e tretë, i shuam me tretën për atë që po ja qëllojmë. Letë shpresojmë nuk po të shtanë. Ja qëllojmë, po fatkecishtë. Edhe besoj që ajo dhe të shtë në shtanë një shtys që të rindë me ndonëse e ka ndëshirën, por ta kemë edhe mundësin që pasi që ata të kualifikohen, të kemë ku të drejtohen. Edhe ku ta zhvillojnë profesionin e tëre. Me shpres që fjala me shpres të përdoret sa më pak. Që më thonë punë të kryhë, kjo ka rëndësi. Po mirë që i kemi këto festivalet, si Dami për shembull, po edhe të tjerë që edhe për sjellin artistët të rinë në vend, edhe për japi mundësi këtyre tanëve, që të shohin si të rinë një student e të marrin nga përvojat e tyre. Juroj shumë sukses se dërdan. Faleminderit që erdhën sot. Faleminderit për mbështetjen edhe gjithçka që bëni deri tash, por që keni bërë që nga fillimet tona. Knaci dhe obligim në fund të fundit. Knaci që pata mundësinë të bisedoj me drejtorin artistik të Dëm Festivalit, Dardan Selime, falem për përgatitjet e tyre, me qenë se Dëm Festivali fillon në fund këti muaj, më 31 gusht, por sonte, këta ka një koncert të veçantë, ku shfaqet mezzosopranoja hungareze Tünde Gajdosh, e si kur kuptuam nga Dardani, do të këndoj edhe vepra Shqipe. Dhe ka studiuar në Kosovë dhe natyrisht ka një emocion për krye qytetin kosovar. Do tjetë koncertive qantë në Palatin e Rinis nga ora 20 nëse dëshironi maskat me veti me kujdes dhe në festival, në koncert me konkretisht.